Man kann durchaus mal ab und zu eine Demonstration machen und so weiter, aber Boykott, Boykott ist Boykott gegen die Demokratie, gegen das höchste Haus einer demokratischen Gesellschaft. Sigurisht që në moment apo një tjetër, gjithsekush është i lirë të bëj një protestë apo një demonstratë, por bojkotimi i parlamentit do të thotë bojkotimi i demokracisë, bojkotimi i institucionit më të lartë të një shoqërie demokratike. Schlicht und einfach, für mich ist das Parlament das Heiligtum, genauso wie für mich als Christ die Kirche. E thënë thjesht fare, për mua parlamenti ka të njëjtën shenjtëri sikurse do të thoja për mua si besimtar i krishterë ka edhe kisha. Und keine Markthalle. Nuk është një sall tregu, pazari. Und offensichtlich ist in der Region da ist Albanien nicht allein zum Sport geworden. Einfach wenn mir was nicht passt, die Wahlen nicht passen, was auch immer, das Volk ist ja eh, die sind die Blöde, die nichts blicken, dann boykottiere ich einfach. Dhe kam përshtypjen që me sa duket është shndruar tani më një në një sport të dashur për shqiptarët që në momentin që nuk më pëlqen diçka, atëre po vendos, po bojkotoj thjesht.